Përshëndetje zonja dhe zotrinj, mirë se erdhat në edicionin e orës 19 këtu në Channel One. Ashtu siç ishte paralajmëruar, aktivistë të shoqërisë civile mbajtën në Tiranë një protestë sensibilizuese për trajtimin e mbetjeve spitalore pas investigimit të bërë publik nga televizioni Channel One. Ata i kërkuan ministrit të shëndetësisë që t'jap llogari për fenomenin tronditës të hedhjes së mbetjeve spitalore në detin Adriatik. Ambientalistë dhe përfaqësues të shoqërisë civile mbajtën në Tiranë një protestë sensibilizuese për trajtimin e mbetjeve spitalore pas investigimit të televizionit Channel One. Mbetjet e spitalit përzihen keqas me mbetjet urbane. Ne sot jemi mbledhur për t'i thënë që kufiri ju ka ardhur kethana. Çfarë prisni më për të lënë përgjigje që mbetja spitalore e gjurmuar nga gazetarë dhe nga media heroike, si këta që janë këtu, apo si ata që mund t'jenë nesër, se nuk ka familje shqiptare, mos ketë person me kancer dje, apo me kancer sot, apo që do t'i shpiki nesër kancer ku jo pak, po janë 7700 kancere të reja të shovit. Mbetjet spitalore mund t'jenë edhe radioaktive, pa përveç se mund t'jenë helmatisëse, mund t'jenë edhe radioaktive, sepse ka pajisje që punojnë me radioaktivitet. Është njësoj si të ketë plasur termocentrali Çernobilit. Ka plasur poshtë pallatit dhe ne s'dim gjë. Duke përfituar në rasti, do të përshëndes televizionin Channel One, i cili nga sa jam njohur ka bërë një denoncim publik, një veprim i lartë me një kurajo të lartë qytetare, çka sot ju mungon jo vetëm individëve, po ju mungon dhe institucioneve përgjegjëse, të cilat për fat të mirë ekzistojnë, po për fat keq nuk punojnë dhe nuk janë në nivelin e veprimtarisë së tyre ligjore. Aktivistët e shoqërisë civile protestuan edhe për sigurinë ushqimore, ndërkohë që më herët 52 organizata i kanë dërguar një letër të hapur Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë së Mjedisit dhe Bashkisë së Tiranës, që të reagojnë për skandalin e mbetjeve spitalore që hidhen në zonat të banuara dhe në lumenj që derdhen në detin Adriatik, publikuar nga televizioni Channel One. Do të kalojmë tani në një tjetër zhvillim të rëndësishëm të ditës së sotme. Kryetari i Gjykatës së Lartë, Qezair Zaganjori, duke ju referuar situatës së rendit dhe sigurisë në vend pas shpërthimeve me Tritol të ditëve të fundit, tha se është detyre shtetit të garantojë sigurinë në vend. Ndërkohë, burime të prokurorisë së krimeve të rënda është mësuar se dy të arrestuar të ditëve të fundit janë pjesë e një grupi kriminal që vendoste Tritol kundrejt pagesës. Këtë kronik të nderuar miq do ta ndjekim sapo ajo të jetë gati, ndërkohë që do të vjojmë më tej, opozita është e vendosur të rrëzojë qeverinë në mënyrë demokratike përpara mbarimit të mandatit. Kjo është prej qartë nga kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i cili theksoi se situata kriminale në vend, por edhe njësër çështjes problematike, janë faktor kryesor që dyshja Rama Meta të japin dorëheqje. Para deputetëve demokrat, kryetari Lulzim Basha akuzoi mazhurancën për mungesë të rendit dhe sigurisë në vend, duke theksuar se zyrtarët e veshur me pushtet nuk e luftojnë dot krimin. Po të shohim me vëmendje statistikat, nuk do të ishte çudi konstatojmë se në qeverinë Rama Meta ka më shumë individ me rekorde kriminale në poste zyrtare sesa ka të arrestuar nga kjo kategori gjatë qeverisës tyre. Në mbar vendin, qytetet e fshatra ka plakosur një epidemi vjedhjesh nga gjë e gjallë tek makinat dhe banesat. Sot, kërkesave të qytetarëve për të drejta ekonomike ju ka paraprirë kërkesa emergjente dhe legjitime për rend dhe siguri. Kjo qeveri nuk e lufton dot krimin. Basha ka paralajmëruar protesta kundër çmimit të lartë të energjisë, kur ftoi qytetarët të bashkohen misionit të opozitës për largimin e mazhurancës nga pushteti. Zgjidhja përfundimtare është largimi i saj. Kjo është një mision i opozitës që do ta synojmë dhe do ta përmbushim bashkë me qytetarët e lirë të këtij vendi. Situata e përmbytjeve në jug të vendit nuk ka kaluar pa ironi nga kryetari Basha, duke u shprehur se qeveria po përdor ndihmat për qëllime elektorale.
Kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasilit deklaron se majoranca nuk do të triqet për ligjin e dekriminalizimit të institucioneve shtetërore. Ky ligj bëri të mundur dhe rikthimin e opozitës në parlament. Kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili u shpreh se nuk ka tërheqje të majorancës sa i takon ngritjes së komisionit hetimor për dekriminalizimin e parlamentit. Vasili tha se edhe pse kanë kaluar afatet kohore, shumica do të tregoj vendosmërinë e saj për gjetjen e një zgjidhje të përbashkët, pozit-opozit. Nuk gjej në një arsye as për ngut dhe as për një polemik pa nevojshme në këtë rast. Sa po kjo çështje të ulet, ne detyrimisht vullnetin e shprehur do ta materializojmë, jo vetëm me gatishmërinë tonë tashmë publike, por dhe me ecjen përpara të saj, po sigurisht nëpërmjet instrumenteve të qarta, transparent, të cilët nuk i bëjnë shërbim debatit politik, i cili mund të jetë një kënaqësi për opozitën, por dhënies një zgjidhje e cila është një zgjidhje që shkon përtej një majorancës dhe opozitës, por për të dhënë kësaj çështje një përgjigje e cila tjetër përgjigje e vërtet dhe që ndryshme në kohë. Ngritja e Komisionit Hetimor për dekriminalizimin e parlamentit ka qenë një nga çështjet më të debatueshme mes majorancës dhe opozitës dhe një nga pikat kyçe të demokratëve për rikthimin e tyre në kuvend. Do të rikthehemi tani kronikës i lajmëruam më herët gjatë këtij edicioni. Kryetari i Gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori, duke ju referuar situatës së rendit dhe sigurisë në vend pas shpërthimeve me tritol të ditëve të fundit, tha se është detyrë e shtetit të garantojë sigurinë në vend. Ndërkohë, nga burimet të prokurorisë së krimeve të rënda është mësuar se dy të arrestuar të ditëve të fundit janë pjesë të një grupi kriminal që vendoste tritol kundrejt pagesës. Kryetari i Gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori, duke ju referuar situatës së rendit dhe të sigurisë pas shpërthimeve me tritol të ditëve të fundit, tha se është detyrë e shtetit të garantojë sigurinë në vend. Garantimi i rendit dhe qetësisë është për një nga detyrat elementare të shtetit. Ka një shprehje që një shtet që nuk është në gjendje të garantojë një minimum të rendit dhe qetësisë nuk është më i mirë se diktatura më e keqe. Sipas numrit 1 të Gjykatës së Lartë, lufta kundër kriminalitetit kërkon edhe bashkëpunim politik. Bashkëpunimi kryesor për mua, duke dalë edhe jashtë funksionit, ndoshta kërkon një bashkëpunim sa më të mirë ndërmjet vetë politikës, nëpërmjet opozitës dhe opozitës, sepse krimi s'ka ngjyrime politike, por kërkon bashkëpunim të gjithë mekanizmave të shtetit, por edhe të politikës. Deklaratat e Zaganjurit u bën gjatë analizës një vjeçare të punës në Gjykatën e Lartë. Kryetari i këtij institucioni premtoi se brenda 6 muajve të parë të këtij viti do të merret në shqyrtim edhe çështja e 21 janarit. Dy shtetasit, Kristi Pine dhe Alfred Qefalia, të arrestuar pak ditë më parë nga policia me akuzën e përfshirjes në ngjarjet kriminale me eksploziv, ndyshohet se janë vrasës me pagesë. 24-vjeçari Kristi Pine, i pyetur nga policia, ka deklaruar se porosit për atentate me tritol vini nga qelit e burgut, ndërsa Alfred Qefalia është personi dytë ndaj të cilit ekzistojnë të dhëna se montonte bombat e tritolit. Hetimet hedhin dyshime se pjesë e këtij grupi kriminal është edhe Admir Tafili, dënuar nga drejtësia shqiptare. Ky i fundit merrte porosi me pagesë për t'u ekzekutuar më pas nga dy të arrestuarit kundrejt një pagese që varionte nga 5.000 deri në 20.000 euro. Admir Tafili pritet të merret në pyetje nga prokuroria për ngjarjet e fundit kriminale të shpërthimeve me tritol. 1 miliard euro do të duhen për të sjellë sistemin e shpërndarjes energjisë elektrike në standarde të larta. Këtë deklaroi drejtori i OSHE-s Adrian Çela gjatë një raportimi në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese. Ndërsa duke u ndalur tek problemi i mbifaturimeve, ai deklaroi se janë konstatuar raste të tilla. Në komision raportoi dhe drejtori i korporatës elektroenergjetike shqiptare Agron Hetoja. Për të sjellë sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike në standarde të larta nevojiten investime që kapin vlerën e 1 miliard euro. Këtë deklaroi drejtori i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Ardian Çela gjatë një raportimi në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese. Ai tha gjithashtu se vetëm duke investuar në sistem do të mund të bëhet e mundur zgjidhja e problematikave në rrjetin energjetik. Është një sistem që kërkon, nga kalkulimet që kemi bërë, kërkon 1 miliard euro investime. Duke u ndalur te problemi mbifaturimeve, Çela deklaroi se janë konstatuar raste të tilla, ndërsa premtoi se me reformimin e shërbimit ndaj klientit, çdo qytetar do të paguajë aq sa harxhon. Jemi presim gjithë ankimet konkrete dhe mund të shqyrtojmë, po unë do të them këtë, që të gjithë faturat që kanë janë proces ankimimi, nuk
derisa marrin përgjigje nuk operohet me pagesën e faturës. Kjo është e sigurt. Për të raportuar në komision ishte edhe drejtori i korporatës elektroenergjetike shqiptare Agron Hetoja, i cili tha se është hedhur në gjyq kontraktori i termocentralit në Vlorë. Kjo mas sipas tij u mor pasi kontraktori nuk pranon për të ndërhyrë në zgjidhjen e problemeve teknike. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti organizoi një tryezë falënderimi me përfaqësuesit e USAID-it, të cilët kanë financuar projektin bujqësor Agro Capital. I pranishëm ishte edhe ambasadori amerikan Donald Liu, i cili garantoi mbështetjen e vazhdueshme për fermerët shqiptar. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Donald Liu, kërkoi nga e qeveria shqiptare reforma ligjore për rritjen e transparencës në sistemin e kreditdhënies. Gjatë tryezës për investimet amerikane në sektorin e bujqësisë në vendin ton, Liu premtoi mbështetje të vazhdueshme për fermerët shqiptar, sidomos për ata që u prekën nga përmbytjet në jug të vendit. Dim gjithashtu se nevojitjen reforma ligjore për të bërë sektorin kreditdhënës më transparent. I pranishëm, ministri i bujqësisë Edmond Panariti deklaroi se këto investime i shërbejnë agrobiznesit dhe procesit të kreditimit. Mendoj që këto fonde pikërisht këtë kanë si qëllim që të jenë edhe një katalizator i procesit të kreditimit që për hirë së vërtetës kohët e fundit po tregon një rigjallërim. Programi Agrokapital, si thuash, është një instrument shumë i rëndësishëm pasi synon të jetë një të japë një impuls të jashtëzakonshëm në zhvillimin e vullnetarive në fushën e agrobiznesit. Fondi i akorduar nga USAID për sektorin e bujqësisë në Shqipëri kap shifrën e 18.5 milion dollarëve. Në Shtetet e Bashkuara po zhvillohet samiti diskutimeve për radikalizmin në botën arabe dhe rreziku që i ka noset perëndimit. Të pranishëm në këtë samit janë dhe ministrat e brendshëm të Kosovës dhe Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po mbajnë një samit traditor për luftuar radikalizmin. We're here today because we all understand that in dealing with ne jemi këtu sot sepse kuptojmë që të përballesh me ekstremizmin, duam përgjigje që shkojnë për te zgjedhjeve politike. Ne duam përgjigje që shkojnë për te përgjigjeve ushtarake. Ne duam të punojmë të gjithë së bashku dhe të inkurajojmë komunitetet tona të luftojnë me ne. Zëvendës presidenti amerikan Joe Biden theksoi se para ndalimit të sulmeve të tjera do të varet nga bashkëpunimi i shteteve. Pritet që presidenti amerikan Barack Obama të mbajë një fjalim për ekstremizmin e dhunshëm gjatë ditës së njëjtë. Pjesë e kësaj nisme do të jetë një takim në departamentin e shtetit ditën e njëjtë me ministrat e rendit të vendeve të tjera në kuadër të bashkëpunimit në luftën kundër ekstremizmit, ku Shqipëria dhe Kosova do të përfaqësohen nga ministrat e brendshëm Sajmir Tahiri si dhe Skënder Hyseni. Do të flasim tani për Kosovën. Brukseli ka dhënë mesazh të qartë Kosovës për fenomenin e largimit masiv të qytetarëve në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Komisioneri për politikë të fqinjësisë evropiane dhe negocim të zgjerimit Johannes Hahn kërkoi nga autoritetet qeveritare të marrin masa për punësim. Brukseli ka dhënë një mesazh të qartë Kosovës për të siguruar kushtet për punësim për qytetarët që jetojnë në Kosovë. Në qendër të konferencës për shtyp, mes Komisionerit të Bashkimit Evropian, Johannes Hahn dhe Kryeministrit të Kosovës, Issa Mustafa, ishte eksodi kosovarve dhe situata ekonomike në vënd. Komisioneri Johannes Hahn ka folur dhe për integrimin Evropian të Kosovës. Europa është fuqimisht e interesuar të ketë Kosovën antare të Bashkimit Evropian dhe duhet të punojmë shumë për të arritur këtë objektiv, por nëse jemi të përkushtuar dhe punojmë së bashku, çdo gjë është e arritshme. Duhet të forconi kufit dhe duhet të siguroni njerëzit se nuk do të jepet azil jashtë vendit. Ndërkohë kryeministri Issa Mustafa u shpreh se janë marrë masa për rikthimin e qytetarëve në Kosovë. Kosova është një shtet stabil, është shtet i sigurt për qytetarët tanë dhe ne marrim përgjegjësinë që të sigurojmë kushtet punës edhe kushtet jetesës për ta në vendin tonë. Do të vijojmë tani me zhvillimet nga arena ndërkombëtare. Bashkimi Evropian dhe Greqia ende vijojnë me mosmarrveshjet lidhur me borxhin e Athinës. Banka Qendrore Evropiane pritet vendos nëse do të vazhdoj ose jo kredit emergjente për bankat greke. Vazhdon krahu i ekurt mes institucioneve europiane dhe Greqisë për planin e ristrukturimit të borxhit të Athinës. Kryeministri grek Alexis Tsipras u kërkon liderëve evropian një mbledhje ku të diskutohet rifinancimi i Greqisë. Sipas Tsipras, plani ndihmave i vendosur nga Trojka në vitin 2010
konsiderohet si i papranueshëm nga shteti Elen, pasi janë vënë kushte dhe masa mjaft të ashpra. Ne jemi në mes të negociatave të cilat konsiderohen të vështira. Asgjëre nuk presim të ndodhë, madje mund të ketë një qëndrim më të ashpër nga Komisioni Evropian. Prandaj, ne duhet të shpresojmë vetëm që të na ndihmojnë. Dërsa Komisioni Evropian në shprehur se i vetmi skenar i mundshëm për Greqinë është ai i zjatjes së afatit të pagesës së borxhit. Jo vendim ky që ka acaruar së tepërmi shtetin Elen. Sipas Komisionit Evropian, vendimi final duhet të miratohet nga 19 vendet e eurozonës, pasi partnerët evropian të Greqisë kanë shprehur një vullnet të fortë politik për arritjen e një marrëveshjeve, por duke paralajmëruar qeverinë greke se nëse nuk e respekton atë, do të ketë pasoja shumë të rënda. Prokuroria e Zvicrës ka nisur një hetim për skandalin që ka përfshirë filialin e bankës HSBC në Gjenevë. Në këtë investigim do të jetojnë jo vetëm klientët, por edhe punonjësit e bankës dhe personat të cilët kanë bashkëpunuar. Drejtori i bankës deklaroi se ka mbyllur llogari të cilat nuk përputheshin me rregullat e bankës. Skandali i bankës HSBC u bë publik nga gazeta franceze Le Monde, e cila denoncoi skandalin ku mbi 100.000 persona nga vende të ndryshme të botës kanë depozituar miliona euro me qëllim shmangjen e taksave. Marveshja për paqe në Ukrajin duket se është vetëm në letër. Ende ka raportime për bombardime në disa zona në Debaltseve dhe Luhansk. Edhepse firmosë marveshje paqe, asgjë nuk ndryshon në teren. Situata ishte nxehtë edhe në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, mes ambasadorës së SBA dhe atij të Rusisë. You could stop arming the separatists, stop sending hundreds of heavy weapons. Ndalni armatosjen e separatistëve dhe dërgimin e qindra armëve të rënda dhe trupave për te kufirit. Ndaloni së pretenduari se nuk po bëni pikërisht këtë gjë. Nu najdite vë dialog të fkanse kancov. Që nga fillimi i krizës, Rusia ka bërë thirrje në mënyrë aktive për zgjidhjen paqësore, përmes dialogut gjithëpërfshirës e transparent midis të gjithë palëve në konfliktin e brendshëm të Ukrainës. Këto që ju that janë fyese për vendin tim. Zëvendës presidenti amerikan Joe Biden tha se kostoja për Rusinë do të rriten nëse do të vijojë të mbajë këtë qendrim, ndërkohë që presidenti i Rusisë Vladimir Putin shpreh se ka urdhëruar trupat në Ukrainë të dorëzohen. Putin theksoi se Kievi nuk mund të detyrojë ushtarët të vazhdojnë luftën dhe se rebelët duhet të lejojnë forcat ukrainase të dalin nga qyteti lindor. Më shumë se 5600 persona kanë humbur jetën si pasojë e konfliktit që nga muaj prill i vitit kaluar. Ndërsa tani në një blok, ju ftoj që të ndiqni të tjera zhvillime nga bota. Guardia di Finanza në Napoli ka sekuestruar asete me vlerë 320 milion euro, të cilat i përkisnin organizatës mafioze Camorra. Në asete përfshihen aktivitetet tregtare dhe pasuri të patundshme, të cilat ishin në pronësi të personave të lidhur me klanin e Camorras. Sipas hetuesve, këto pasuri janë përfituar në mënyrë të jashtëligjshme, duke i dhënë një goditje të fortë këtij klani mafioz, i cili operon fuqishëm në qytetin e Napoli. Të paktën 16 persona kanë humbur jetën dhe 78 të tjerë janë plagosur si pasojë një tragjedie në paradën e karnavaleve në Haiti. Zyrtarët kanë bërë të ditur se skena lëvizse, mbi të cilën ishin vendosur njerëzit, kishte rënë në kontakt me rrymën elektrike, duke shkaktuar këtë tragjedi. Mësohet se disa persona të plagosur janë në gjendje të rëndë për jetën. Kryeministri i Haitit, në një konferencë përshtyp, njoftoi anullimin e karnavaleve, si dhe shpalli 3 ditë zije kombëtare. Aksidenti ndodhi në kulmin e paradës, ndërsa zyrtarët anulluan menjëherë aktivitetin dhe shpallën 3 ditë zije kombëtare. Është cilësuar si një nga pamjet më spektakolare në këto vite. E njohur zyrtarisi Aurora Boreale, ata ndodhin kur grimcat e emetuara nga dielli gjet aktivitetet e tyre arrin atmosferën e tokës dhe përplasen me gazet e saj. Redaktori i videos Chad Beckley përdor një teknologji të veçantë për të përcjellë këtë mrekulli. Dhe në fund do të flasim për modën. Në New York po mbahet java e modës. Në qendrën e koleksioneve janë veshjet që kanë lidhje me ujin. Ndjekim materialin interesant.
Stilistja Carolina Herrera ktheu dashurinë e saj për ujin në një koleksion të mrekullueshëm prej 46 pjesësh në Mercedes-Benz Fashion Week në New York. Claro, la colección está es un concepto de Koleksioni bazohet në gjithçka që ka të bëjë me ujin, si shiu, dallgët e detit, liçenet dhe lumenjt. Pavarësisht strukturës së rënduar të veshjeve, stilistja ishte kujdesur që femra që do të gëzonin këtë mrekulli të modës të lëviznin lirshëm. Në vitin e saj të 17 në industrinë e modës, këngëtarja Victoria Beckham ka krijuar firmën e saj të fustaneve. Ajo prezantoi koleksionin e saj të vjeshtës për vitin 2015. Linja e re përfshin edhe veshje për meshkuj, si pulovra dhe palto. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, por informacionet tona mund t'i ndiqni në çdo kohë dhe duke klikuar në faqen online channelvizuan.al. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion lajmesh, ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na kushtuat, bashkë mirupafshim.